Gjithmonë teknologjia është pasi një fushë e cila duhet me përfaqësim ma shumë të djemve, të burrave. Çka vlen me cek është që këtë vit, po mde, ose gjithë vit është mirë ma mirë përfshirja e vajzave dhe grave në teknologji. Vajzave të reja, të themi, me pjesën e angazhimit në programe për me mësu dhe me u zhvillu në qatë aspekt. Po në anën tjetër edhe te mosha ma e re është, që është e rëndësishme, është edhe përfshirja atyne në pjesën e teknologjisë ose mundësitë të cilat ju ka jep teknologjia. Ty i bo gratë të përfshime ma shumë në pjesën e bizneseve, për të shfrytzu platformat e ndryshme online, gjë që kisha me cilësu si diçka tepër të mirë edhe që është ju shku të ju zhvillu çdo vit e ma shumë. Marigona edhe Besarta dhe Artina e përmendën që veç se ka fillu rritja e numrit të gjinisë femrore në përgjithësi në teknologji, si mund të bëhet inkurajimin?